Mirë se vini në podcastin ton të sotëm. Sot do të hedhim një vështrim më të thellë në temën e fluktuacioneve të peshës së trupit gjatë ditës. Përpara se të eksplorojmë strategjitë për menaxhimin e këtyre ndryshimeve, le të kuptojmë arsyet pse ato ndodhin. Kjo do të na ndihmojë të kuptojmë se si mund t'i përshtatim stilin ton të jetesës për të avancuar drejt qëllimeve tona për shëndet dhe mirëqenie.